Shefja e grupit parlamentar të Lëvizjes Vendosje, Mimoza Kusari Lila, ka thënë se ka qenë propozimi të deleguarit të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, që Kosovës të vendosë masa ndëshkuese nga Unioni. Ne shpresojmë që të ketë qasje krejtësisht tjetër, e kemi pa të gabuar dhe diskriminuese qasjen e Kosovës, dhe në veçanti propozimin e ndërmjetësuesit Lajçak për të vënë masa ndëshkuese e Kosovës, tha Kusari Lila. Tutja jo ka theksuar se deri më tani masën dhe Kosovës kanë qenë të parshtyetueshme dhe tyrësisht të padrejta. Kosova është ende në masa për arsye të zbatimit të kushtetueshmërisë dhe lishmërisë me shuarjen e kryetarëve të zgjedhur në mënyrë legjitime në komunat veriore, ndërsa Serbia është ndër masa dhe s'ka pasur pasoja nga mbështetja e një sulmi terrorist në Kosovë. Lecënimi i suverenitetit ton shtoj ajo, është dashur sa më parë që këto masa të hiqen, natyrisht duke marrë parasysh veprime dhe gatishmërinë e institucioneve tona për të qenë në përputhje dhe bashkërendim me politikën e jashtme të BE-s. Përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell ka rekomanduar largimin e masave ndëshkuese kundër Kosovës muaj më parë, por shtetet anëtare akoma nuk kanë vepruar në bazë të raportit. BE-ja ka paralajmëruar më herët se veprimet e fundit të qeverisë mund të ndikojnë negativisht në mundësinë e hiqjes së masave ndëshkuese ndaj Kosovës. Ndryshe takimet e mbajtura së fundi në dialogun nëpërmjet Kosovës dhe Serbisë, në ndërmjetësimin e BE-s në nivel të lartë apo në nivel kryenegociatorëve, nuk kanë prodhuar rezultate konkrete.